στα σχολεία που είναι πρώτη. Λοιπόν, πρόσκομαι να δείτε, προσέχετε. Είναι μεγάλη αμαρτία όποιος αγγίζει τα χρήματα του. Sot është kremtuar festa e Shënara Lambit në qytetin e Sarandës. Shënara Lambi lindi në Magnisi rreth vitit 90 pas Krishtit, prej prindërve të krishterë të cilët me gjithë vështirësitë e përndjekjeve duke rrezikuar jetën, ruanin në zemrat e tyre besimin për Krishtin. Besimi i tij ishte shumë i madh dhe përpiqej shumë të ndihmonte të krishterët, por akoma dhe i lujtarët, që edhe ata të shpëtonin. Në vitin 130 pas Krishtit u dorëzua si prift. Përpiqej njëkohësisht nga njëra anë të hapë sytë njerëzve që të kuptojnë rrezikun e idhujtarisë dhe nga ana tjetër të ndihmojë të krishterët nëpërmjet mistereve të kishës të arrijnë përsosmërinë. Kisha e kremton Shënara Lambin më 10 shkurt. Ceremonia fetare në Sarandë u drejtua nga mitropoliti Gjirokastrës At Dimitri. Besimtarët në këtë ditë të shënuar dhan urimet e tyre për kamerën e APT News. Si çdo qytet tjetër që ka shenjtin e vet, mbrojtësin e vet, dhe Saranda ka Shënara Lambin mund. Që ka si shenjtorin e vetë dhe si mbrojtësin e qytetit. Ju vetë dini që në 1927 që urëzuan të gjitha kishën në Shqipëri, urëzuan të kishën në Lambit, por me kujdesin e Kripë Shkopit Anastas, unë dërtua, si që koni kjo kishë madhe dhe moderne, shumë me bukur, dhe vit për vit gjithë pesimtar të Sarandës, vinë dhe festojnë të ditin e sot kjo kombinon me datën 10 shkurt. Për të festuar dhe për të kremtuar këtë shendin e madhë, i cili edhe me gjisën e moshën e madhë, a i duroj të gjitha torturat, vetëm dhe vetëm këtë mos tradhëton dhe besën e timon, ortodoksin. Edhe me këtë rast, për ditën e sotme, duhet të duroj gjithë atyre që kanë emrin në Ara Lambit, gjithë besimtarve të Sarandës, gjithë besimtarve këtë dojke janë, gëzuar ditën e sotme, edhe gjithmonë ta festojmë edhe më së miri këtë ditën e shenjtë të Shënara Lambit këtu në Sarandë. Uroj gjithë ortodoksin, gjithë popullin shqiptar, familjen time, që këtë ditë të kaq të shënuar, le ta përgëzojmë dhe ta gëzojmë të gjithë së bashku, pa dallim nga askënd, vetëm të ndjehet midis nesh dashuria, miqësia dhe të mos triumfojë e keqja midis neve. Jam plotësisht dakord që këto ditë të gëzuara t'i bëjmë së bashku në jetë të jetëve.